Moti i keq, Ministria e Mbrojtjes përdithon situatën. Dëmtohen 4 ura, ortekët bllokojnë aksin Bogthes. Në përditësimin e fundit lidhur me situatën e motit, Ministria e Mbrojtjes ka bërë një bilanc të dëmeve. Priten që ditën e sotme dhe të nesërme të ketë rreshje shiu në të gjithë vendin, ndërsa rreshje dëbore me intensitet ulë dhe mesatar do të ketë në qarqet Shkodër, Dibër, Korçë dhe Gjirokastër. Ministria bën me dije se nivellet e lumenjve janë në nivelin kritik, duke mos paraqitur rrezikshmëri për përmbytje në pjesën më të madhe të tyre. Sa kaq vijon të mbetet i bllokuar nga orteqet e dëborës, aksi Bogthes kundërhyrja është e pamundur për shkak të situatës përkeqësuar. Janë dëmtuar 4 ura në vend. Problematika në qarqet si pasojë e kushteve të motit janë në qarkun e Shkodrës, si përfaqe përmbytur, është 1220 hektar, ku 1200 hektar janë në administrimin e Ana e Malit dhe 20 hektar në njësinë administrative Dajç. Në qarkun e Lezhës ka filluar tërheqja nga zona e përmbytur, duke çuar sipërfaqe në mbytur në 530 hektar nga 770 hektar që ishte ditën e djeshme. Në Ishkënetën Gjonem, 200 hektar, në njësinë administrative Baldren, 180 hektar dhe në njësinë Zejmen, 150 hektar. Sa i përket infrastrukturës rrugore, vion qarkullimi normalisht në të gjitha rrugët nacionale, ka prezencë dëbore në pjesën më të madhe të tyre, për të cilat firmat kontraktore përpunojnë për pastrimin e tyre dhe kriposje në vijim normal të qarkullimit të rrugës. Vion të mbetet i bllokuar nga ortekët e dëborës, aksi Bogthes ku ndërhyrja është e pamundur. Rruga e botit vion me prezencë ujë edhe ditën e sotme me një nivel 60 cm për të cilën janë në gatishmëri një mjet i kalueshmërisë së lartë i FA të cilët mundësojnë transportin në këtë rrugë. Gjithashtu rruga e Arbrit ditën e djeshme ka qenë bllokuar si pasojë rreshjeve të borës pa ndërprerje, ditën e sotme vion qarkullimi rregullisht. Nuk kanë munguar edhe rënjet e inerteve dhe gurve në rrugët nacionale dhe rurale, për të cilat strukturat vendore dhe firmat kontraktore kanë ndërhyrë në kohë në pastrimin e tyre. Janë të dëmtuara ura në fshatin Bardhaj të bashkisë Shkodër, ura e Gjinajve në njësinë administrative Vik Mnele në bashkinë e Vaudejës, ura që lidh fshatin Kolsh dhe lagjen Malësia në bashkinë Lezhë, dhe ura në vendin e quajtur Kodër Mulliri, po në këtë bashki. Për menaxhimin e çdo lloj situate vijon angazhimi dhe gatishmëria e të gjitha strukturave operacionale dhe të drejtorive vendore. Janë organizuar dhe angazhuar deri më tani në nivel qendror 50 forca ushtarake me 7 mjete të kalueshmërisë së lartë dhe mjete të tjera. Është siguruar mbështetja humanitare me 700 paka ushqimore, 900 batanie dhe 10 çadra për të gjitha bashkitë e qarku Dibër. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të vijojë monitorimin, koordinimin dhe angazhimin për të siguruar reagimin në kohë dhe mbështetjen e nevojave për pushtetin vendor. Duke marrë shkas edhe nga ngjarje ditës së djeshme ku mbetën të bllokuar 5 mjete me turist vendas në Tomor, për të cilët u kujdes në kohë policia e shtetit dhe forcat zjarfikse të shmangen udhëtimet me qëllime turistike në zonat ku ka prezencë të dëborës, të shmangen kalimet në rrugët me prezencë uji, të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, të lëvizet me goma dimërore dhe zinxhir, sipas rekomandimeve të strukturave të qarkullimit rrugor dhe të njoftojnë strukturat vendore dhe operacionale në çdo rast nevoje.